Dy ditë pas fjalimit e Dona Staka, një prej antarëve të forumit rinor të Partisë Demokratike të Shkodrës, e cila tërhoqi vëmendjen me fjalimin e saj në protestën e opozitës me 13 maj në Tiranë, shprehet se nuk e ka pritur reagimin dhe se është nisur për të bërë një fjalim modest. Unë nisa shumë modestisht, minimumi, mos me bëna i gabim, mos me pas emocione, dhe me shpreh gjitha ta gjana që më mundojnë prej kosh. Feedbackun nuk e prita, ishte diçka shumë e bukur, të rilë si unë ka sa dush. Thjesht duhet me ullan shansin. Edhe shansin këtë rast që lënë me kanë një mikrofon. Njëm lejmru një natë për para, nuk ka nevojt me nohe shumë, se cilit po t'ja nep shansin me folë sot në këtë situatë në cilin nolëna, i ka dy fjallë me i thanë për këtë situatë. Unë nuk i la vidit shumë kohë në fakt me shkru dhe me menu, se kur nuk kam kohë jam edhe ma selektive edhe nap ma të miren për i vidit. Staka shpjegon edhe një shprejë dhe saj, mi kanë marë tana, e cila nga një pjesë nuk është kuptuar dhe është komentuar edhe në sensin negativ. Antarja FRPD-s qaron se çfarë ka dashur të thot me frazën, mi kanë marë tana. Nuk është vetëm të gjoja materiale që të kanë marë, kena të drejta formale dhe materiale, të kanë marë drejtën e konkurimit. A kena drejtë na me konkurru kundërshtisht? Sidomos në këtë val përfitime është pa nëshme, në këtë val pragmatistash. Kanë marrë të drejten me kërku shërbime cilësore, kuda? Në arsim, në administrat, në shnetësi. Në fund e Dona, si pjesë e rinis shkodrane, ka një mesazh për të rinjtë e Shqipëris, por edhe një apel për kryeministrin Rama. Rinia është agenti i ndryshimit. Vetëm ne jepni shansin rinis. Angazhojeni. Edhe me angazhu do në me thanë, me dhanë mundësi me të regu vedin, me dhanë poste, me dhanë pun, me dhanë shansë, asë gjë tjetër. Për kryeministrin unë do të kisha vetëm një apel, më mirë me hek dorë një njëri nga shteti, nga pushteti, se sa me bat tanë qytetartë me hek dorë për shtetit vetë, për atë dhaut vetë. Edona Staka përfundon duke thënë se do të vijojë që të këmbgul në idetë e saj dhe në bindjet se Partia Demokratike është forca politike e cila mundi sjellë një të ardhme më të mirë vendit. Universitete private. Po na vjellin shëndetin.